Parashikimi I motit në RTSH. Shikues të radio televizionit shqiptar për shëndetje. Ndjekim përditësimin e kushteve atmosferike duke analizuar modelet në nivel europian. Kadishulli I Ballkanit po ndikohet nga presioni I lartë atmosferik dhe rrymajri kontinentale të cilat do të kushtëzojnë stabilitet të përkohshëm në territorin e Shqipërisë. Pra vendin sot u dominua nga kthjellime dhe vranësira mesatare në zonat malore. Nuk mungoi mjegulla për gjatë luginave. Temperaturat pësuan në rënje në mëngjes. Zonat malore -3-4, zona qendrore 0-12, zonat bregdetare 4-13 gradë. Kosova për ditën e enjte, moti do të jetë I vranët me rreshe shiu dhe rreshe bore. Temperatura do të jenë me rritje -2-1 gradë në mëngjes, gjatë ditës 5-10 gradë. Për 24 orët e ardhshme në vendin tonë do të kemi përkeqësim të kushteve atmosferike. Pritet në rreshe shiu me stuhi me aktivitet kryesor pas dite në zonën perëndimore. Në zonat malore do të ketë rreshe bore. Temperatura do të jenë me rritje në të dyja vlerat. Si do të jetë moti në rajon dhe Europë, ndjekim grafikat. Bashkëndajemi këtu, unë juroj natën e mirë. Rajoni nesër. Europa nesër.